Satkinin diğer üçü tırmanın piyesi bir panel geçen, hani tırmanın geçen diğer olay dönem. O nevajdim si, pati bir atır adım demasit. Ve o tuvalet sabit namasiyemiz. Bana sence taş bu diğer fiyonu zorluyuz ambasadorin azalma gelesiz. Çünkü tapışın deyip de daha okudu manifestip. Başlayın bir başlayın. Zorlar. Nderuari të timanet, ambasadori i parë i Republikës Kosovës këtu në vend, nderuari të tij Novosjella, të nderuar panelist, të nderuara zonja dhe zotërin, të nderuar bashkëdetar të mi. Jam shumë e nderuar sot që si përvaçuese e institucioneve të Republikës Kosovës, kam dërin që t'ju përshëndes dhe t'ju dëshiroj mirëseardhje në ambientet e ambasadës sonë. Fillimisht dua të them që vetëm fal një bashkëpunimi me shoqata të ndryshme, me bashkëdetarët tonë, ne arrim që të realizojmë takimet tilla, të cilat janë shumë të rëndësishme sepse paraqesin një pjesën më të mirë të një populli. Sot gjithsesi që kemi nderin që në këtë takim kemi një promovim të një libri. Libri të një krijuesi veprimtari me vite që është marrë në çështje të kombëtare, zoti Selahattin Novosjella, të tituluar Jam të mirë bartës. Takimet të tilla janë shumë të rëndësishme sepse gjithmonë paraqesin një pjesë të kulturës sonë, por në të njëjtën kohë paraqesin edhe një pjesë të historisë sonë, që është për neve shumë e rëndësishme, duke u nisë nga fakti se kemi kalu në një katrahur në të kaluarën dhe kemi kalu vështërsit shumë të ndaja, që veprat të tjela gjithmonë i qesin pak ato vështërsi edhe atë pjesë të historisë të vështirë të sven, dhe për të sven ka kalu populli shqiptar, kombi unë. Unë paka shumë librin e kam lezu, nuk jam analist, nuk jam specialist i kësaj dhamije, mirë po kom pa që ka të bajnë me një përmbledhje të vjerësimeve që kanë të bajnë për Vacën Adem, për Kolosin Shqiptar, për njerion i cili të rjetën ja kushtoj qështjes komptare, një pjesë të madhe, pjesën matë madhe të jetës i kalojnë në përvugje të ishë regjimit të Jugoslav edhe Sërbë, dhe pandër pre luftoj për qështjen tonë, luftoj për atje që ne sot shiojnë. Unë duat të them që sa nga që gjindem në mesin e juj, e ndi vetën shumë mirë, për arsuj se vërej atë dashurin e qitër të pasër që i keni për atë dheun, në njënë nënë, por në anën tjetër vërej edhe integrimin të sën ju e keni ba shumë mirë në shëqërin zisranin të sën gjindenim. Unë nuk duat të zgjatëm më tepër, ju dëshiraj një mbrëmje të këndshme, shpesoj që të kalën i mirë dhe shpesoj që edhe në të armen do tjetë një pjesëmarje kaq masive në aktivitet e tjera të sa do t'i bajmë në kuadër të diplomacisë dhe në përën kulturore, diplomacisë publike. Ju falim dherës për vëmendjen, fjallin ju lo ekspertëve. Se fjallë ekspert, është në fjallë e vogën, e dhe kërë dhejtë ambasadori. Në të tabojnë do shtatë sigurisht një bashkë të sedim, dhe kërë asë gjithash librat e tim, para dhe më dimo që gjithmonë ka gjuar përreshtje, ka gjuar interesime e mafë, dhe edhe të lezuzve, dhe edhe të ullimtuzve, të shkestave, të kritikve të ndryshumë. Ne këtu dhe të bërë një rëndë vogël që disa kritikë që le të jenë bëshuar dhe kanë njohër atëm dhe moshën dhe përvejnë dhe përvejnë dhe ma dje ka edhe jo të bashkëvundur të një fojnë dhe së me nëmë kësionë në stëqionë bashkëvundur, po të bashkëbërgjësër. Dhe është përshamë dhe i bishë në zire i cilin ka qenë të ke qenë në alta pa poshtë të në Jamë të qenë nëllë. Na, të qenë nëllë, të qenë poshtë. Gjënëma, të qenë e borë. E, kështu të tjerë, dhe në panel e këmi këtikën edhe dhe të nëllë, dhe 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 të nëllë, dhe të nëllë, dhe të nëllë, dhe të nëllë, dhe të nëllë,
librin, këtë libër, natyrisht, Pradëm dhe Mosim, Pradëm dhe Mosim, pastaj i Bish Nëzirit, i cili është një si mirë i vepër së tijë dhe sigurisht edhe kësë rrave do të cilë apo opinojë të ti për vepërën e Sabri Novoselës, edhe letrarit, poetin, adetarit, Isuf Sherifin, i cili gjithashtu shmerët kresisht me poezi, gjithësi, po edhe me kritike dore, herë herë që ka herë e pumbin mund që jam pak me vjetër, nëse pasellohë. Natërisht se do të fletë edhe Sabri Novoselën, do të kine rasin e të sjerë në fatë të vjetëri, këtu ka fanë, se edhe më më afroj shpesher me bazdi edhe këtu. Këtu ka gjithashtu njës të tjerë për vepër sa të të moqit, nuk e di sa ka në rejtë që të lezohet libri të përgjishme, po ishë si ka mësi për atë dhe moqin të thruhën të thruhën ato ide të zbërthejet ose të përkujtohet për të rast një një për pjesi që është të mirë në cate. Tu i gandë edhe njës të jetë, përshatë së shajtë që një është të një shumë e cilin përveç poet, është për që i pjaftë edhe, po ka të tjerë këtu, e që ka ambasadorin e papë, të në nëshës Kosovës të ishta ambasadorja Breca, në e mojnën, cilë gjithashtu e ka një sensë dhe qanë kritikë që e njohë, se këmë ma shkullu dhe të pasta e është Ramadan Ardiu, gjithashtu ambasador, dhe titëm të vetëm dhe i si Kosovë i përzitë shumë gjenirë. Ka bashkëtar tjerë ndryshëm, këtu është edhe e, dhe së parë ndryshëm ka, si në gjithë e patë, ose të tjerë Rama Sando është gjithve, është prodhim produkt, është institucion jonë, i cilë në kemi kryu pashkaresht. Je kësha lorë në fjallën e rëzim e temajt, që në të mbesë me ti të parëzim të kësa rëmë të shërë të nësë shërë. Ndërruar zoni ambasadore, Nasana Preca, ndërruar shë ambasadori pari Republikës Kosovës, Zoti Madaj, ndërruar ambasadora Madana Hdiu, autori i librit Sosje Sërret, Timur Vosella, i Bish Nëziri, i Sof Sherifi, bashkë veprimtar, bashkë vojtës, bashkë kërëtetar të basës Adem. Mirë se keni ardhë në këtë promovim të librit, i cili kushtohet figurës shumë dimensionale të basës Adem. Me 26 korrek 2018, 4 muaj para se të mbushim 60 vitin nga burgosja par e 19 nëntorit ime që në 53, u shua fizikisht Adem Devaçi. Një pjesë nga dhimbja madhe në përmasa gjithë kombëtare, që shkaktoi shuarja e ti, e nderimit dhe respektit e me manifestuar me këtë rast në tajti, përkatësisht pjesën e tyre artistike të shkruar të karakterit ekspresionist, duke qenë se arti është vetë hija jonë, përgjithësisht hija e njeriut, se të cilin edhe përdeshëm nuk mund të ashmangim në asë një kohë dhe rëthanë, se në tina Vosella ka përshjelën me shumë kujtes, dashurin dhe i pasës Adem, dhe shvijet të holë dhe të lartë artistike, për mbledhur brenda librit në të mirë vatës Adem, dhe botuar, pas pa kaluar së 3 muaj, në fillim të vitit kaluar, nga shëqatat përbosjë politikë të Kosovës. Libri hapet me testamentin e pasës Adem dhe Maqi, të tituluar Idejt nuk vdesin kur, për të vazhduar me titull Basë Adem tishe vetë apajo. Autori i librit, Selatina Vosella, në vijim, në vend të hyrjes, faqin 1121, si e shkrimin e tituluar Adem Devaçi vdiqi qetë, që për bazë e ka thënë shumë kuptim plotës të të birit të basës Adem Devaçi, shqiptarit, baba vdiqi qetë, thënë autorit, 10 minuta pasi kishte pushuar se mahur zemra e madhe pasi sa demke. Në këtë shkrim autori, si njës i rryrë jetës dhe veprës e Devaçit, me një përkushtim të veçan t'i ka sjellur 11 shpjegimet argumentuara përse mund të thuhet se Adem Devaçi dishi qetë.
e gjithë lënë të vjus e libri tërë seleksionuan bi bazën për afris, përmbajtësore dhe është ndarë në tre krejër. Për dalim të krejëve tjerë, krejo i pari i këti libri përshin tri pjesë kryesore që mund të thuhet edhe në krejër. Në pjesën e partë të këti krejo, të tituluar mbledhja komemorative për vdekjen e Batës Adem Demaçit, faqe 22 deri në 34, autori sjell atmosferën e mbledhjes komemorative të karakterizuar nga dhëmbja dhe nderimi të mbajtur në Kuvendin e Republikës së Kosovës me 27 korrekt 2018, ku përmes fjalimeve komemorative të kryetarit të kuvendit, Kadri Veseli, të nënkryetarit të kuvendit të Republikës së Shqipërisë, Vasilika Hysi, dhe të kryetarit të kuvendit të Republikës së Maqedonisë, Talat Raferi. Pjesën e dytë të këti kreu, të tituluar ceremonia shtetërorë për mbavimin e Batës Adem, e organizuar në sheshën Skënderbeu në Prishtinë të njëjtën ditë, sjell të kletësusit fjalimet mortuore të presidentit të Kosovës, Hashim Thaçi, presidentit të Shqipërisë Ilir Meta, kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj, të kryetarit të Partisë Bashkimit Demokratik për Integrim, Ali Ahmeti, si dhe fjalimin e bijes së Batës Adem, Abetarit Demaçit. Me titull, kisha një baba që ndalëm të gjithë shqiptarët. Pjesa për mbyllës e këti kreu, faqe 51-55, e tituluar ceremonia varimit të Batës Adem Demaçi, për mbarë fjarën lam të mirë se të autorit të këti libri, që da tjena Vosela, të redzuar në cilësine përfajsusit të shoqatës e të burgosëve politikë të Kosovës, në ceremoninë e varimit në varezat e dëshmohet. Dhimbja e mave për shuaj në fizike të Batës Adem Demaçi, dashuria për te, mirënjohja, sakrifici, respekti i thellë dhe ndërimi për jetën, për kushtim njerëzor dhe kombëtar, për të gjithë sakrificën e tij jetësore. Kjo është tylla e përbashkët e të gjitha fjalimeve mortore të mbajtura nga kreu shtetëror dhe politik shqiptar. Kreu i dytë i librit, tubimet homazhe për Batën Adem Demaçi, faqe 57-104, përmban të gjithë atë që u thani tubimet homazhe për Batën Adem Demaçi, duke filluar nga tubimi homazh të imbajtur me 8 gusht në shëqatën dhe burgosur politik të Kosovës, ku Hidajet Hyseni, kryetari kësaj shëqatë, në fjalimin në mbajtur në këtë rast të përvepër jetësor të simbolit të rezistencës, një herit prisi të rezantizmës shqiptare, Batës Adem Demaçi, të cilën si sojtë kuraj adhemëse dhe inspiruse për të gjithë të përgosurit politikë shqiptarë, ose që rishë për ata që qëndruan e burqën bashkë me Batën Adem. Ashtu si në tubimin e mbajtën nga shëqatës të burgosurit politikë në Kosovës në Prishtinë, edhe në tubimet tjera që mbajtën nga shëqëria kulturalistika agimin në Prizrenë në 2 shtator 2018, në Tiranë nga Federatën Universitare e Paqës Këshilli Shqiptari Paqës, me 27 shtator 2018, nga lidhja shkrimtarëve të Kosovës, me 27 shtator në Prishtinë, në fjalimet që mbajtën ka përfaqësuesit e tyre, një herë edhe bashkëveprimtar dhe bashkëmendimtar të Batës Adem, si Beriman Praha, Ali Lajshi dhe Abyr Kadolli, u lartësua që është figura emblematike e Batës Adem. Detajet dhe këndvështrimet e ndryshme të këtyre fjalimeve hedhen me shumë dritë, si në veprën jetësore dhe thare, ashtu edhe atë letërare të Batës Adem. Kreu përmbyllet me filmin dokumentar i pathyeshmi Adem Demaçi, të regjisorit Balon Bajrami, prodhim i Radio Televizionit të Kosovës. Ky film përfshin periudhën kohore nga vitin 1970 deri në vitin 1990, ku përmes fotografive të të bashkëpurgosurve të Staragradisht hidhet rish shtesë mbi figurën e Batës Adem, të cilën e karakterizon qëndresa dhe stoicizmi. Dokumentari, si thot vetë autori, Balon Bajrami, ishte paramenduar të bëhet befasi Batës Adem Demaçi, por jashtë që kalimi i ti në amshim, po kishte pa mundësuar një gjithë të tilë. Shkrimet të veçanta, telegrame dhe përshtypje në libri në zisë, në rrasë një vdekjës Adem Demaçit, kështu e ka tituluar autori se latin në Osela kreun e 3 librit, faqën 115 dhe në 325. Faktikisht kreun e fundit, një herit më të bëllimshme. Kreun e hap shkrimi Akademik Regjistrosjes me titull Mandati ti, mandati gjithkohshëm, i cili pasohet nga shkrimi e filozofia dhe etika politika Demaçit, të profesorit dhe diplomatit Sabri Kishmari,
dhe shkrimi i policisë i Berimshaleve titull Atentemasja dhe ne. Nga Akademika Gjepqosja, vazhdim me këtë rast cilësohet si mandatar gjithkohshëm në historinë e popullit tonë, si mësues historik, politik, kulturor, kombëtar, moral i rinisë në Kosovë, të cilës si askush tjetër jam mësoj qëndrimin e drejtë, të papërkullshëm, të dinjitetshëm, që nuk e përkullin lëvërdit, premtimet, kërcënimet dhe azburgjet. Vrejtë që marit, frymën politike të krijuar nga ambasademe si sonë që frymë të orientuar drejt tri ideve themelore, ideve se kombit, liris dhe barazis. Nërkash më bështetjen luftës shlimtarët e ushtri shlimtarët Kosovës, si dhe përfaqësimin e shaj e saj e shesi një rjetoj logike të filozofisë politike të pasisat e mdemaqin. Në shkrimin e tia dhe mdemaqin dhe ne, Grimshale e trajton kompleksitetin e figurës e herojt dhe mdemaqin për të avitur gjerë të konkludimi i thukt, liria të qëthneve dhe shteti Kosovës nuk kanë si të përmëndohet më të. Në pjesën përmbyuse të këti kreu, janë përmbledhur 21 telegramet të personalitetet të ndryshme, shtetërore, politike, të artit dhe kulturës, duke filluar nga Sali Berisha, Jakub Krasniqi, Ismail e Helena Kadare, Asem Sylla, Bajram Kosumi, Edi Rama, Isa Mustafa, Fatmir Limaj, General Kutusilame, Gjavit Aliti, Albin Kurti, Miftim Naim Tërnava, Imzot Dodzërëqi, Kërzim Basha, Akim Nica, Pandeli Majko, Bedri Islami, Shaib Beqiri, Ismir Zeka, Sonja Bizerh dhe Latinka Perovic. Pjesa e fundit këti kreu përmbledh 861 përshtypje të qytetarëve të kruar në librin e zisë. Ky numër, sa të që në duke i madhë, nuk është gjitha, por vetëm një pjesë e përshtypjeve. Zgjedhja fjalëve, problemja, emocioni, mirënjohja shprehur dhe vlerësimi i lartë i jetës së veprës Vase së dem, kjo është ajo që i karakterizon këto përshtypje. Të ndëruar të pranishëm. Si pas fjallorit të gjumës e sot me Shqipe, emri Bac është një emër me të cilin e disa krajina Shqipërisë veriore, vla i vogle thret vla në mal, ose fëmijit thrasin babon e që gjamë. Për ta shprehu lërsimin lartë dhe respektin dhe jetës dhe vefre se ti në shërbim të kombit, të drejtë o njërzore dhe kombëtare të bashkombasve, si dhe përgjithësisht vlerën universale të njerëzimit, me emrin Bac, edhe në këtë libër, Atem Demaqi është thirrur 916 herë. Duke qenë se libri në përgjithësi ka 328 faqe, i bie mesatarisht 3 herë për çdo faqe libri. Janë 704 vajte në shkruar në librin Zis, që Atem Demaqi t'i jenë drejtuar me thirrin Bac. Me emrin Bac, Atem Demaqi t'i drejtuan edhe drejtuas e institucionet e shtetit të Shqipërisë, të Kosovës, ishte me luthë e drejtus të UÇK-s, lider politik, personalitetet e kulturës dhe artit nga bosa akademike, e tjera, si presidenti Shqipërisë Ilir Meta, kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj, Asem Sylla, Gjavit Aliti, Ali Ahmeti, Jakub Krasniqi, Hidajet Hyseni, Fatmir Limaj, General Kutusilame, Akademik Rejefqosja, Profesor Adjim Vica, Isa Mustafa, Marian Demaj, Eftiu Naim Tërnava dhe kuptohet, pashmangshëm dhe vetë autorin librit që dhe ti në Osejla. Për të vendën pah, veçantin e ti në qdo aspekt, pas Atem Demaqi është i vetëmi personalitet publik në Kosovë të cilit qytetarë shqiptarë. Jo vetëm në Kosovë, por nga të gjitha vendet e banuar me shqiptarë, i referohen masovikisht me një epitet e tilë ndërgues. Hero, ky është emri tjetër, titulli, epiteti dominant në librë, me të cilin personalitet dhe qytetarë të ndryshme janë referuar për Pas Atem Demaqi. 121 herë e quajnë hero Pas Atem, bashkëpërfitimtarë të ndryshëm, bashkëqëndrues në Gurçë, qytetarë të rëndomt, të gjitha moshave dhe gjinive, të gjitha kategorive shoqërore, politikanë e liderë institucionale politike të Shqipërisë, të Kosovës, Maqedonisë dhe nga të gjitha pjesëra shqiptare. Krahas presidentit Ilir Meta, kryekuvendarit Kadri Veseli, kryeministit Ramush Haradinaj, nënkryetarës e kuvendit e Shqipërisë Vasilika Hysi, kryekuvendarit e Maqedonisë Kala Xhaferi, kryetarit të shoqatës së burgosur të qytetit të Kosovës Hidajet Hyseni, janë edhe 79 bashkombas të tjerë të nënshkruar në librin e Zis,
të cilët adem të maqin në kësit rëve një herohë. Pris, frymëzues, kolas, humanist, janë vërsime tjera të shumëta për batën adem që i hasën me këtë libër. Në funksion të përfundimit të këti recensioni, do të kthehemi edhe njëherë në fillim të librit, konkretisht tek 19 motive të sjellur nga autori, pse mund të thuhet se batën adem dishi qejf. E shumë me interes të posaqen të t'i veqoj dy për i tyre, atë në pikën 2, tjetër në pikën 6, për faktin e lirëshmërisë të fuqishme në besojete, përkatësisht për mbushjes e të dytës nga e gjashta. Për drejsa në pikën 2 autore sjellë si argumentim formimin në shtator të vitit 63 të organizatës e njohur i retentiste Divizia Revolucionare për Bashkimin e Shqiptarve, me të cilën Bacadem do të shëndrojë në Barsë dhe njëkësisht për i shpirtërorë të irredentizme shqiptare, në neni netës të statusit e sajtë thuhi, se qëllimi parë dhe i fundit i devizës sonë është sigurimi të drejtës për vetën të oksit e në shputje, për viset të bënumën me shumicë për shqiptarve të cilët gjendën në administrimi i Jugoslavisë. Dhe më thamë, qëllimi parë dhe i fundit i devizës sonë është një krahinave shqiptare të aneksuar nga prej Jugoslavisë dhe bashkimi tyre shtyrë krahina me nënën e vetë, Shqipëri. Kurse, në nënën 2 të këti statutit, thuhet se, divizia jonë për të mrejt qëllimin e lartë përmendur, ka me përdojnë të qitha mënyrat dhe mjetët që vinë përdojnë, prej atyre politiko-proponalistike, mjetët paqësore pra, e drejt të luftë armatose dhe kërëngritja përqeshme popullore, mjetët jo paqësore. Në pikën 6, pas 35 viteve, të kaluan nga koha të themelimit të lërisë për Levizës Revolucionare për Bashkime Shqiptarve, e Gjem Demaqen, në vitin 1998 pra, në funksionin e profesusit të përqeshën të ushtrejtë shqiptarët e Kosovës dhe luftës e sajtë armatosën, e cila me shlërimin dhe përbërsimin e Kosovës pas një dilemë që ka hapur perspektivat e reja e realiste të realizimit të tërseshën të qëllimit programor të Levizës të formuar nga Bacadem Demaqen. Autoris Latin Novosela, bazuar në krijimtarinë e tij voluminoze të karakter shkencor dhe atij publicistik kushtuar Bacës Adem Demaqi, nuk është vetëm njërë nga bashkëmendimtarët dhe bashkëveprimtarët që për 55 vite ishte bashkëputër pranë tij, por ai është edhe një shkrues i më i përkushtuar dhe më i njohur i jetës dhe veprës së Bacës Adem. Në librin e tij të fundit, Jam të mirë Bacë Adem, që po e promovojmë sot, autori ka sjellë për lexuesit me një kujdes për të admiruar me kreativitet dhe originalitet të gjithë atmosferën, emocionet e shkaktuara nga dhimbja jonë shkrimtare, dhimbja jonë krenare, të gjitha ato që u tha, nga ata që u përfshin në këtë libër, me ato që shkruan, me të gjitha ato që thanë në rastin e ndarjes fizike nga Bacadem. Autori, Celestin Osela, përmes saj përmbledhje monografike, ka dhe një kontribut të veçanë për historiografinë shqiptare, duke ju ofruar studiuzet e kësaj e mje një libër të domosdoshëm për t'ju referuar gjatë hulumtimit të reja si të karakterit shkencor historik, po ashtu dhe të ati politik, sociologik e kulturor. Përkësojnë nga zemra për këtë libër të rikushtuar Bacës Adem, basë son që fitoj për jetësin nga se kratë gjitha angazhime të tjera të para ishtëra dhe të pashoqësin e rafshin politik, kulturore human, u bojë bartës, krejtë, veçantë dhe njëkosishtë dhe simboli për kushtimit këmbullës, që, si që së them, bukur në testamentin shkruar për ti, njerëzit të mëson të shkujnë pas ideve, të më shkujnë vetëm prapat njerëzve, sepse njerëzit mund të përgosën, mund të smurën, mund të vdesin, kurse ideje të vdesin kur. Ju falenderoj.